Nëse nuk bën gjumë të mirë gjatë natës, e gjen veten të lodhur gjatë ditës. Rikthesh plodhjen, rikariko energjit dhe rikthe qetësinë që të ofron një gjumë i cilësisë premium. Zbuloni ofertën e mahnitshme me 20% kursim në të gjithë dyshekët të Dormeo. Përfitojeni këtë cilësi premium me çmim të limituar, duke nisur nga vetëm 21.590 lekë. Nxitoni të jeni të parët në porosin tuaj, pasi cilësia e dyshekut Dormeo vazhdon të jetë një prej më të kërkuarave. Telefononi tani dhe përfitoni kursim prej 20% të çmimit të çdo dysheku. Mbani mend, Dormeo ofron një gamë të gjerë dyshekësh për çdo preferencë dhe buxhet. Ju mund të mësoni më shumë rreth specifikave të dyshekëve tan edhe në faqen tonë të internetit, rrjetet sociale ose vizitoni dyqanet tona dhe provoni nga afër specifikat dhe ndjesitë që kjo teknologji ofron. Dyshekët Dormeo janë më të sigurtit dhe më të besueshmit, pasi përbëhen nga materialet më të mira dhe më inovative, dhe për këtë, shoqërohen me një garanci deri në 15 vjet. Dormeo i zhvillon dhe i prodhon dyshekët e tij vetëm në Evropë. Gjithashtu, ato testohen në laboratorët më të shquar të fushës, që ne t'ju ofrojmë gjithmonë cilësi të padiskutueshme. Dyshekët Dormeo janë ergonomik, çka tregon se ato ofrojnë mbështetjen e duhur në pikat kyçe të trupit. Ju përjetoni butësinë e mahnitshme teksa shtriheni dhe sigurisht nuk do të ndjeni presion të ushtruar në sipërfaqe mbi trupin tuaj. Dormeo krijon dyshek me veti vetajrosëse dhe hipoalergjike, që do të thotë se ju flini gjithmonë mbi një sipërfaqe të pastër që nuk shkakton alergji. Për më shumë, këllëfi i dyshekut është i pajisur me zinxhir dhe lehtësisht mund të lahet në lavatriçe për higjienë të shtuar. Të mos lëm pa përmendur edhe faktin se mbulesa e dyshekëve Dormeo është e trajtuar me Clean Effect, çka siguron mbrojtje të plotë ndaj grimcave të pluhurit, baktereve dhe parazitëve. Plus, çdo dyshek i porositur vjen i paketuar me vakum, i pastër dhe krejtësisht i ri, direkt në shtëpinë tuaj. Tani, me një telefonat dhe 20% kursim në çmim, porosisni dhe përfitoni të parët në numrin e ekran. Nëse nuk bën një gjumë të mirë gjatë natës, e gjen veten të lodhur gjatë ditës. Rikthesh plodhjen, rikariko energjit dhe rikthe qetësinë që të ofron një gjumë i cilësisë premium. Zbulo ofertën më të mahnitshme me 20% kursim në të gjithë dyshekët Dormeo. Përfitojeni këtë cilësi premium me çmim të limituar, duke nisur nga vetëm 21.590 lekë. Produktet origjinale i gjeni duke telefonuar në numrin e ekran, duke vizituar dyqanet tona ose faqen tonë të internetit. Ne ju presim.